Ligji për karrierën ushtarake në forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë bie ndesh me kushtetutën dhe i merr kompetencat kreut të shtetit por edhe kuvendit. Ky është arsyetimi i kreut të shtetit Bujar Nishani, i cili ka dekretuar kthim për rishurtim në kuvend të këtij ligji. Në arsyetimin që shoqëron dekretin, theksohet se përmes ndryshimeve në këtë ligj synohet të merrin kompetencat të presidentit si komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura dhe t'i kalojnë kryeministrit. Modej Nishani argumenton se me këtë ligj nuk i merrin kompetencat vetëm kreut të shtetit, por edhe kuvendit. Ligji sjell si pasojë përqendrimin e karrierës ushtarake në mënyrë absolute tek kryeministri, duke tejkaluar kompetencat e kuvendit për të vendosur si pushtet dhe autoritet primar në drejtimin e forcave të armatosura. Për Nishanin, ligji bie ndesh me parimin kushtetues të ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Këto qasje bie ndesh me sistemin qeverisës në Republikën e Shqipërisë, i cili bazohet në parimin kushtetues të ndarjes dhe balancimit të pushteteve ligjvënës, ekzekutiv dhe gjyqësor, garanti së cilës është edhe Presidenti i Republikës, si kryetar shteti dhe përfaqësuesi i unitetit të popullit. Si në konkluzion, kërkoj mirëkuptimin tuaj në rishqyrtimin e ligjit pasi bie ndesh me nenet 168.2, 169.1 dhe pika 4 e kushtetutës. Bujar Nishani ka theksuar se çdo nismë ligjore që ka të bëjë me komandimin dhe drejtimin e forcave të armatosura, karrierën ushtarake dhe statusin e ushtarakut duhet të ishin konsultuar me presidentin. Ligji u miratua më 12 qershor me votat e mazhurancës, ndërsa ish ministri i mbrojtjes Pandeli Majko abstenoi.